e konsideroj një çështje shumë më rëndësishme dhe për neve ka qenë befasuese kur kemi kuptuar që komunat nuk kanë themelu organet kujdestarisë, sepse të pas parasysh bazën ligjore që ka dhe kërkesa që del nga ligji për komunat me pas një organ të tillë dhe peshën rëndësinë që ka organi kujdestarisë, ne kemi menduar që gjendja është shumë më mirë në terren. Megjithatë, ne kemi pas informata që disa komuna asgjë e kuptojnë rolin e organit kujdestarisë. Pra nuk e dinë cili është roli dhe funksioni dhe detyrimin që ato e kanë me ligj mi themelu këto organet kujdestarisë, kështu që kemi nisë hetem në vitin 2023 dhe rezultati ka qenë shokues. Kështu, në mars të vitit 2023, avokati i popullit i është drejtuar komunave në Kosovë me disa pyetje, ku ka kërkuar të di nëse e kanë të themeluar organin e kujdestarisë, duke u kërkuar kopje aktin e themelimit dhe përbërjen e këtij organi. Brenda një periudhe 6 mujore, avokatit të popullit i përgjigjen 34 komunat e Kosovës. Prej tyre, 5 deklarohen se e kanë të themeluar organin e kujdestarisë brenda qendrave për punë sociale. Në dokumentin e vendimit për themelimin e organit të kujdestarisë në qendrën për punë sociale të PE-s, dërguar avokatit të popullit, të cilin e ka siguruar betimi për drejtësi, shihet data e protokollimit të këtij vendimi në muajin maj të vitit 2023, rreth 2 muaj pas interesimit të avokatit të popullit. Megjithatë, në këtë vendim dhe në dokumente tjera përcjellëse që kjo komunë ka përcjell tek avokati i popullit, nuk figurojnë lista e personave të cilët përbëjnë këtë organ e as natyra profesionale e punës. Edhe Suari ka njëjtë kishte vepruar. Në vendimin për themelimin e organit të kujdestarisë figuron data e protokollimit 16 qershor 2023. Edhe në këtë vendim mungonte lista e personave profesionist të fushave të caktuara sipas ligjit për të shërbyer në këtë organ. Malisheva në dokumente që i ka përcjell avokatit të popullit ka thënë se në shkurt të vitit 2022 ka themeluar organin e kujdestarisë në qendrën për punë sociale dhe në përbërjen e tij ka listuar zyrtarët të cilët janë të angazhuar në qendrën për punë sociale si zyrtar të shërbimeve sociale. Komuna e Shtimes ka deklaruar se organin e kujdestarisë e ka të themeluar nga shkurti i vitit 2022 dhe 5 anëtarët e këtij organi po ashtu janë zyrtarë të qendrës për punë sociale, pa treguar fushën specifike të secilit prej tyre. Edhe komuna e Rahovecit ka deklaruar se e ka të themeluar organin e kujdestarisë. Sipas vendimit për themelimin e këtij organi, të cilin e ka siguruar betimi për drejtësi, thuhet se ky organ funksionon nga muaji tetor i vitit 2022 dhe 7 zyrtarët në përbërje të këtij organi po ashtu janë zyrtarë të qendrës për punë sociale dhe u mungon përshkrimi profesional si pjesë e organit.